jo diamante po ne për diamante. Kështu që në këtë rast ka pasur, sigurisht ka pasur njerëz të cilët më kanë dashur të bëjnë një dhuratë që të më lënë një shenjë në jetën time dhe që unë vazhdoj sot e kësaj dite ta kem, dhe ka qenë dhe diamant sigurisht. Tani vlera, kur dikush të duron një diamant, nuk ta thot asnjëherë. Ti nuk e pyet dot se sa le ka bërë. Do të, por e di, merr me mend e kupton, googëllon. Diçka për shembull pak a shumë sa mund të ketë shkuar vlera. Po, ka shkuar rreth 3000 euro. Po po. Shumë, ja keq. Por isha më shumë them drejtë. Natyra e pakënaqur e femrës. Ishte për shaka, për batutë, e kam vlerësuar shumë dhe ka qenë një dhuratë shumë e bukur. Tani ne do të kalim tek zona hot e emisionit. Do të shojmë pak. Kam një pyetje me shumë spec që unë kam përgatitur për të ndjekim ciklin.